një djal, artist shkodran, që ka band muzikore dhe që luan në klarinet. Ardhja në The Voice e ka komplet surpriz për prindrit. Unë jam Madi Sulejmani, jam 24 vjeç dhe vinë nga Shkodra. Kam studiuar në Akademinë e Arteve për klarinet dhe kam luajtur dhe kënduar live në lokalet e Tiranës. Dua të provoj në suzëri mja vlen gjohet. Derisa kam ardhur në The Voice, kam planifikuar që pas kësaj diçka më e madhe do të vi. Ndoshta një band, një karrierë më vete si muzikant apo si artist, si këngëtar. Nuk e di se çfarë do jetë, por do jetë shumë sfiduese për mua dhe shumë interesant. Let's start this from the happy ending. Just another wild trash train track here. Fighting for survival, trying not to do like his daddy did. Double down the devil at 3 o'clock morning. No apology, he just knew when to quit. Push your luck, say your prayer. Normalisht pak ndonte, po shumë pak. Personalisht unë nuk them kaq që edhe mal mbi le diskutonim nga mbrapa. Ç'a mund bëhet tjetër me ty vokalisht? Elsa shpesh e potencon gjatë këtyre audicioneve se është me rëndësi përmbajtja e formës, është me rëndësi shpirti, është me rëndësi me transmetu diçka. Edhe më duket se aty është, po nuk ka ndonjë mënyrë teknike qysh kjo kesh mujt me u kap edhe me u shtjellu, është thjesht se ti nuk e ke gjetë në formë të të këndumit tënd, e cila të bën me shpërthyje dhe me kalu me depërtuna tonë. Që me shtyp nga butonin, ose që publiku mu emocionu, ose qka do. Po në anën tjetër, nuk mund të thuhet edhe se je këngëtar i keq. Së mund të me u thonë ajo absolutisht. Ajo çfarë kërkon rocku që bën më së miri, domethënë kjo është ajo çfarë bëhet rock, por mund të them këtë që emocioni ndoshta është çik jo i pranishëm në këtë material. Faleminderit. Nëse Erizi do të kishte ndenjur më afër, do të kishte sugjeruar më shumë tani. Prandaj duhen mish këngëtar apo jo? Po prandaj po. Ja, svajti jo. Sa e bie fare. Jo. Mund të bëhesh vaji. Faleminderit. Jen ke shuroj të shoh prap edhe komplimente. Okej. Sigurisht do të shoh më sigurisht.